A mund të abuzohet me këtë shkencë? Tani kjo është një pyetje 1 milion dollarë, unë nuk më them a mund të abuzohet, teknikisht normalisht ka do ketë diferenca dhe me shkenca dhe eksperimentet apo probat e kanë pa mundur që t'jenë në rigorozitet absolut, në gjithse ka regula strikte, si kurse e përmendi edhe zojna, sepse janë faktoret, përveç se është faktori që qëfar duam ne në imagjinatën tonë të arrim, ne sot jemi në teknologjinë 5G, sot jemi në teknologjinë për inteligjensë artificiale. Po, dakor, përse duhet jetë një free delivery? Se në këtë rast, doktor, është pak fëmija delivery, pra ti zgjedh gjithçka, ti zgjedh se duhet të bëni një porosi. Edhe sot i zgjedh shumë gjëra. Edhe sot në realitet ne sot më zgjedhim shumë gjëra. Për shembull, sot mund zgjedhësh që la bie që ti shumë me të kësh për Europën, ne kemi në surrogacin, nënën që si thosh merr me qira paguhet, për të mbajtur foshën për 9 muaj në është me kontratë ligjore, është me kontratë ligjore. Si jep gene? Është pa ajo po merr ushqimin e asaj nënën, në fakt nuk që nuk jep gene, genet janë të çifti që porositë pikërisht. Fëmia që është progresi i kësaj që mendon sot. Fëmia sot porositet, në shumë botë se kanë lejuar të surrogacin. Kemi Greqinë që e ka lejuar me ligj, kemi edhe vende tjera që e kanë lejuar, pra nuk dua të futem në detaje specifike sepse s'ka problem sa popullit në besoj se nuk intereson. Pra gjenetika, inxhinieria gjenetike dhe inxhinieria me biologjisë molekulare ka avancuar, po janë këto rregulla, parime konservatore apo pro jetës e tjerë që të i futën në loj për ta frenuar, pra dhe për ta lënë frenabje. Sot me ligj dhe jotë, sikur se e thashtë, manipulohet në embrion. Cilë është argumenti më i madhë që japin ato për ta ndaluar? Për ta ndaluar, sepse ne nuk mund të bëjmë kuptimin që ne prapë qëndrojmë për qënë sa më njërzore, sa më prapë natyrshmes, pa çka që ka ndryshime, apo si sot për shembull, kemi që edhe çiftet gay apo të një seksi mund të kërkojnë që të kenë një fëmijë dhe sot kjo është në shumë vende është ligjëruar. Por populli apo njerëzit caktuar pra që më bëjnë politika konservatorë nuk e pëlqejnë. Konservatorët, religjiozët janë shumë faktor, nuk është të thënë sepse bota kështu është rregulluar pra nga feja dhe nga ato rregulla ligjore që janë ndryshuar dhe janë përditësuar ditë ditës.